Presidenti Barack Obama thot se qeveria e Shteteve të Bashkuara duhet i kundërvihet prirjeve të dekadave të fundit për rritjen e pabarazive ekonomike që rrezikon ëndrrën amerikane. Drejtuesit e shumë prej kompanive më të mëdha amerikane parashikojnë një rimëkëmbje ekonomike modeste në gjysmën e dytë të vitit 2014. Pjesëmarrësit në anketën tryeza e biznesit parashikojnë përmirësimin e situatës së shitjeve, investimeve dhe punësimit. Në Shtetet e Bashkuara, gjykatat kanë vendosur të rishqyrtojnë çështjen e shtetasës shqiptare Chile Precetaj, e cila ishte urdhëruar për deportim. Avokati i saj i tha zërit Amerikës se sensibilizimi medias e bëri gjykatën ta shtyjë çështjen. Kryetari i dhomës përfaqësuese John Boehner krijoi aktin tradicional të ndezjes së dritave të pemës së Krishtlindjeve në sheshin e Kapitolit.